Asamblisti i LDK-s në kuvendin komunal të Prishtinës, Bekim Gashi, nuk ka mundur t'i ndalë lotët përderisa u fyen nga një aktivisti vetëvendosjes në sallën e kësaj asambleje. Gashi pretendon se aktivisti vetëvendosjes tentoi ta sulmoi fizikisht, por një gjë e tillë ishte parandaluar nga sigurimi i komunës. Gashi ka thënë se së shpejti do të bëjë edhe publik identitetin e anëtarit të vetëvendosjes që tentoi ta sulmoj. Ndryshe, ky është tentim sulmi i parë që i ka ndodhur një asambleisti brenda sallës ku mbahen mbledhjet e asamblesë komunale.